jemi në kapitullin e liturijës, që i kemi hafë të tërë, që e të tajavash, edhe në betëm ndikun ati kanë mesi, në javën e këllur ishmi të ezbërtia se kemi liturija është farës, pastaj farës ajin, në thonë dhe farës kifaje në dalë. Edhe ne kemi mërrujën të farës ajin, thamë është liturit të cilën duhet me ditën gjdo kush vetë vetiu, që nuk ban me ditë dikush për tjetëri, si zëdhënësim. Sukur që thamë me ditën besimin e Allah, dhullë gjelar, kemi namazin, halalin, haramin, janë gjesendet që duhet me ditën gjdo besimtar në vetë, kjo në dituri, pa të cilën je i varfur, pa të cilën nuk mund të jetoj si musliman, për arsye se nuk e mekanizën, në konë se si duhet të vëprojsh në terenin një quajtur jetë. Pastaj ka farës kifaje. Fa ma fardhe l'kifaje fa u ilma la ju stagna anë hu fi ka anë umurit dënjën. Farës kifaje janë diturit të arriturat, sukseset dhe shkencët, qofshin edhe zanate, prej të cilëve gjithsesi shoqëria njerëzore në varet, në thonë edhe ato kanë një rol, operojnë në teren, në thonë kanë sigur mjekësia, autori thotë, për shembull, mjekësia është shkencë, pa të cilën qenja njerëzore nuk mund të jetojë. Me që ajo është një lëmi e cilë e trajton, themi shëndetin e njerëzve. Por tash jemi të folë për fardhë kifaje. Më po është do të shifni se fardhë kifaje është punë të cilën nëse e ban një individ apo grup në një fshat, qytet, themi, apo shtet, të tjerët lirohen nga dënimi dhe përgjegjësia për Allahut Dhul Xhelal. Fardhë kifaje. Në të kundërtën, nëse askush nuk e ban në mesin e banorëve, atëherë të gjithë banorët merren në përgjegjësi. Shembulli i kësaj është namazi i xhenazës. Themi ka ndodhur një xhenaze, një grup njerëzish e falin xhenazën. Namazi i xhenazës është farz kifaje. Nëse e fal një grup njerëzish xhenazën, e rahmetliut në thojza, të tjerët që se kemi falën, s'kemi përgjegjësi para Allahut Dhul Xhelal, jemi të lirë. Por sikur të mos e falë askush namazin e xhenazës ati, atëherë të gjithë shkojnë në përgjegjësi para Allahut Dhul Xhelal. Domthonë fard kifaje janë punë të cilën duhet me krijën dikush si zëvendësim për të tjerët. Themi mjek, çdo vend banim, qytet, shtet, nuk ka ekspert të lëmive që i njihni, ekzistuar se çka janë, nuk ka, të gjithë janë në përgjegjësi dhe llogari para Allahut Xhelal. Në atë vend banim ka mjek, arsimtar, hoxhallar, pjesa tjetër lirohen prej obligimit ndaj Allahut subhanahu wa taala. Kjo është definicioni i ibadeteve ose punëve farz kifaje. Kjo është diçka vlerë. Sikur kur kanë ardhur shqiptarët në gurbet para 30-40. Pa mjek, pa hoxh dhe pa arsimtar. Kjo do të thonë që tu mund të ndërlidhet. Nuk do ta fajsoj dikën, por kështu kemi qenë të pa organizuar atje dhe të pa organizuar këtu. Por farzat kifaje janë prej të cilëve jenë vajtë. Sukur kur pasi orët, kur shkojnë tash në haç. Çdo grup ka mjekun me vete, themi edhe hoxhën i cili e qeverisë u dheq atje. Njëjtë është kjo periudhë për të cilën po themi kur kanë dalë shqiptarët për shtëpitë të tjera prej vatanëve dhe vatrave, të pa organizuar, pa farz kifaje, tash në mua, vetëm bëj se ato kanë dalë edhe pa farz ajn, që ala më rrezik pastaj kur kanë ardhur namaz. Pjesa e tyre tërmuese as Ramazan, as xhami, e këni qartë. Në thonë mos ndërhinjë ati, po farzin najnë e kanë rëzikuon, normal që i farz kifaj nuk vërë në shprehe në këtë rast, por kështu është organizimi, në më thonë, i shoqëris në pikë pamje islam. Thotë matematika, si pas autorit të është kënë është klasik tradicional, në më thonë matematika është e nevojshme për të gjitha sferët dhe lëmit e jetës, me bodhë logari. Temi, matematika me thjesht është domi dhe dobijen me majtë në logari. Por për shkencët islame, matematika është se si ndahat trashëgimia, mirathi, dukjonet, pronat, placet, shtëpit, parët, pasurit patunshme, tunshme,
Duhet me njoft matematikën se si kujt sa i takon. Nuk e njeft kërkush këtë lëmi në qytetin tonë, nuk dim si e ndajnë pasurinë, bojmë gabime dhe mëkate. Dhe më thonë është farës kifaje. Kemi njëri ekspert, këtë është në regullë. S'kemi, absolut nuk është në regullë, hiqë. Me që një nuk e dim, jënë e përgjithsi se s'kemi njëri, e dita se mungesa e kuadrit shkakton probleme në farës e pastaj, se mirate është farës mundon. S'ke ekspert edhe e merë punën, në përkomë, do thonë, sigur që shqiptarët është aktualisht e kanë që zvetin, asë një zotë e asë kujon. Ka me kalon leke e ndajnë pasurijëm, që ishtim tepët, ose në shumicën e rastet me dhunë dhe presion. E cila është haram, do thonë, çdo pasurije cila kalon tek ti, pa miratimin e ligjit të zotit është kategori e haramit të lartë. Fa dhile lu lau lakhele lë beledu amme një kumë biha, kari që ahlu beled. Këto shkenca dhe lëmit të tjera, nëse një vend nuk i ka, vetëm jetë e tire bohat e rand, Allah dhe gjelen, kër e kryu njëri në ka dhonë mendjen, dhe i ka të reguar rrugën infrastrukturën se si duhet të mbjetoj, së kryo shkush, dhe kjo është dituria farz, ajnë të cilën duhet me ditë qdo kush, kjo është dituri farz kifaje, një pjesë e juve duhet me ditë. Po që vetë banima shqiptare të ne ku kanë qenë rurale, po flasë për nga vendet ku vinë. Ska pas mjek, ju e ditë. Asa më bëllon. Deri frikë, ska pas në shkollë. Por që është, mështë hitës në histori. Por shkolla shqiptare datojnë dje. Shqiptare si popull janë ndër popull më të vjetra. Po flasim na për ditët për natë këtë bisit. Dhe thonë na, tash frikë i kemi mjek të tonë. Kjo nëse fletë për diçka, prej fillim të bisedet kur kemi thonën se në dituri, dhe në koadër duhet të investohet. Po s'ke investu, e po s'ke mjek. Që fusha të caktuara ende janë të pambulluara me koadër ekspert shqiptar musliman. Sa për shembull i edini. Gratë edhe në tonë në Macedoni, ku lindin? Te spitalet e Macedonëve, po. Qa është me pas na një motër muslimone e diplomuar në lëmijën për kasi që po them, për linjën e femra. A është farës kifaje, se kemi, që të më thonë, kejtë shkojmë në përgjëtësi të Allahu Dhul Gjelal. Pse, po jo vajzën është haram u shkollu. Një, po jo vajzën nuk banë më shumë shkollë pa mbules. Di, e po gruja ban më falë një shprehe me shkuatje me linda. A ka matematikë dikush e i ka trajtu këtë tema, nëse nuk janë trajtu onë që po të them logikisht. A ma mirë është femrës me a pa në dikush në moshën e re, kur mund të logaritët femrë e pa martuar ende si adoleshent e fmi, ja shef vetën flokt, apo kur është në një qahin e dikujt në moshë madhore a vretin. Selam aleikum, ka përgjigje. Së donë fanatik, që e grujën atje, po jo unë së përdu me qurë, ku peqo? Shka është kjo? Kjo është farës kifaje. Shka në puna shqiptare o musliman? Po të po organizumë, në shka po themi që në sako? Ku janë parat e shqiptare? Në kazinu. A ka vajza treja muslimone, ka pas edhe ka, vetëm unë i njofë, dhe më thonë, me mira, që janë të ndershme dhe janë të gashme, me shku në studiu më s'kanë parë. Me thonë ti beri të pare se filonën për të me shkullu ti s'jep, që më të edhiti për pokë. Po këse po lipë logarit dhe përgjëtësia të rëqish me ndonë popoj, të keni lezu në histori se si e ndërdojmë vetë vetëm. Na imi të thonë që tre javë në gjitë vetëm me dituri, punë dhe përpjekje. Të janë farë ze kifaje ku ne kemi munges, pas taj hoqë shkame e që grujen me lindën të kjafirët. Se di, ko e di unë shkame me që grujen me lindën të kjafirët? Që po më vendë? Kur s'ke përgatit teren për atë, ta shapi mas për do me mëzonë. Për në kërpo themi se shkolla është farz, ka thonë pejgamberi për femrat dhe meshkujt, pastaj në rezultati pa analizës dhe pa diturijës, ta shkjo përgjithësia ime, ta shkjo ime, ashtu unë e di, se shakan mund të flasin, dhe të flasin sëndet se e ditë o gjellarët, e pa ditur kur në materjen dhe problematikën për katë se nuk ka analizë, nuk me ndonë. Se sa në kemi mund me shpëtuon nderin e femrës dhe grave tona vetëm me një investim. Të vogël kur të bëjshmi kërë kuadër që nona tona të lindin të motrat e tona. Kjo është një ndër atë që po them të fardët kifaje. Se ki bon, ke dënim. Sukur që është një mendim tjetër tash mos një atje
Pari përsa për informat të dini, ka mendim djetarësh, të si të thoi se që musliman, i cili nuk ban për pjekje, ma e nëmë se këna e ronë tash, nuk ban për pjekje, atje ku ansh, atë sa mundët dhe din për të kthien kalifatin në vend, ashtë për gjengjës para Allahut dhul gjelen. Çdo besimtar, që nuk ka asë një mëkat tjetër në këtë jetë, hiq absolut, vetëm për faktin se s'ke mendu dhe njëherë, nuk ke mendu, nuk e ke lutë Zotin që kalifatit të kthehet, me në gjunaj jetë e Allah i në minus. Plus ato tonët kur të nështohën neve në teren me farës kifaj që i kemi lomën krejt, inshallah Allah i në shikion mesirin e rahmetit. Ka një doatë të pengamerit në sone. Ka thonë në Allah dhul gjelan, o Zot, neve të në gjikojsh me rahmetin që ke, jo me drejtësien, se na me drejtësien kalorë. Ketë dine, kjo është e sost. Mos më dojnë dikuj mi dalë kupljet edhe brinat se shkëm të Allah e dhul gjelan me drejtësi. Se unë ati kush kam tjenë, kam minu e më falë të hanë të tejte. Ketë heke, se si kemi arrit, kjo ka shku moti me ko. Ketë duhet pinë 13 vetë, me konë rrugë të Allah e dhul gjelan, pas një tolerancë, zero iqë. Ka kalu ki gjokera gjekë, thumi Allahut, na gjikon me rahmetin që ke dhe dashurien, na qenjes njërzore dhe muslimonit. Vetëm këtë rrugë në gamet, si të mujë me dalë. Vëna jetë agjëm e në kohële në topë në hisa me furudin kifaj, thotë mosu hapitni që këto shkenca që po themi janë farës kifaje, që do të dikush e ban të tjerët lirohen, për faktin se është e vërtet se funksioni i këtire ka përfshin masa për masa të gjera. Tëmë thotë nuk do të mukën këtë hoxalarë, se një hoxë i shërben, po themi nimi banoreve, dimi, një mjekë, i shërbim, ka shmi panoreve, e tjera, dhe më thonë, mësa, bitë një kërë përthemi se këtë hoxëllarë sënë bëhëm, e këtë doktorë sënë bëhën, por këto shkenca kanë efekt dhe për masat të mdoja, një kovaç, dhe më thonë, një mjeshtër i hekurit, farkatar, i shërbim një komune për elementet e fushës dhe pujtësijës. Për atë përthot e kemi ndonë në farës kifaj. Në këtu banë pjesë të farës kifaj e themi pujtësia, dhe artizanatet, roba qepës me qelë, berber, kasap, e të tjerë, pa të cilat nuk banë, manën nënë, nuk banë, por nëse dikush e banë, të tjerët janë të lejuar. Këtu e përmenë autori një sunet të Rasulullahit a.s. të elementit mjekësijës është hijjamë, i thojnë arabisht. Të ne shumë pak përdorët, gati hiqë të ashtë kone funit. Ajo është metoda që e nëzjerin gjakun, është sunet profetik këtu në shpatla, prej mas, ose në kokë të truni i vogën. Ka njerëz o gjallarë që e din këtë punë. Është shumë e mirë, e shëndeshme sunet dhe tërheqë gjakun, themi të panevojshëm të zi, të tepërt dhe të liron. Të vendë si një lloj mesazhe, një freski në trupin, aspektin fizik dhe psikik. Thot, edhe atë do të me e pasëm. Në farzët, kifaje, për me trajtuar shëndetin e njerëzën. Për faktin se thot ajqe e ka zbritë, se mundjen e ka shkaktuar dhe ilaqin. Ua ama te amu kofi dakak il hisab, ua gajtë dhe fa ajo atë fatlu një në nëstek në anu. Pastaj, nëse shkoj ma të tjenë në aspektin e specializimove që sot, dhe me thonë vetëm o ash mjek, pastaj bi mjekësi shkoj një specializim, bi specializim, sub specializim. Sot e dini shkenca dohen shumë. Thot të janë mu vetëm gjona të luksit nëse i ke kushtet shkon dhe ban kuadrin tënë. O ka tje kur badën e lumi mubahan, ka disa shkenca në tërsi, trajtohen si shkenca të lejuara, së kur poezia, letërsia, themi këtë janë sende të cilët nuk paraqesin diçka në shoqërinë njerëzore, nuk e hec, në thoj zë shprehem shoqërinë, për poezi, por është shkencë e lejuar, me kusht, nëse poezia nuk trajton amoralitet. Keni kujdes se ka vargje poezish në të cilat përshkruhen haramët. Ajo është haram, si mi të folë. Në më thonë shkenca të tila, janë të lejuara me kusht nëse janë funksion të edukimit të gjeneratëve të reja. Të janë shkenca të e lejuara. Sukur historia, për shembë. Historia të lashët, të popujve e tjera, ose u ka gjekun ba doa më nëmumë dhe ka shkenca të cilat janë të urejtura ose haram, su kur falgjorët, sihiri, këtë të bomët që i thojnë të ne,
Të janë shkencë, shkencë janë, dikush e mësor. Por në islam janë haram. Të dëmshme, jo të toleruar dhe të panevojshme. S'ke nevojë me argjit kohë, për gjona të cilat e fetë ne kanë vetëm dëm në shoqëri. Të janë shkencët e asoj. Thema lëllu më sharefa kulla mahmud, mahmud e kërë të ndërsa shkencët islame. Kuroni, tefsiri, suneti, hadithi, fiku dhe të tjera janë shkencët të lavdruara. Dhe të dashura për faktin se janë formula më sakt dhe më shpejt që njeriu e nxjerr në rrugë të drejtë dhe në dritë. Sikur ka rast kemi një njerëz, para mendon ka dalë prej rruge, ka rrëshqit, është dëmtuar, është sakatuar. Mekanizmi për të nxjerr në rrugë në aspektin shpirtëror po flas. Shkencat islame janë përgjegjëse numër 1, pa njerëz me nxjerr prej atij ku ka rënë me fut edhe një herë në funksion të rrugës së Allahut dhul xhenet. Këto shkencat islame ndahen në fundamente. Janë libri Allahu dhul xhelal, baza e shkencave në islam është Kurani i Kerimi. Çka do të qoftë, domethënë në shkencë islame kur hulumtohet, fillimi i hulumtimit është në Kur'an. Tek fjala Allahu dhul xhelal, qoftë ajet, qoftë shprehje brenda ajetit, e cila jep sinjal direkt ose në formë indirekte për hulumtimin përkatës. Do të më kishin në Kur'an. Nëse nuk ka ati, ose ka dhe vazhdojmë atë tje, duhet të ulumtohet për gjithja të hadithi Rasulullahit, a.s. i sili gjithsesi ka të thanë, dhe më thanë dhe deklarim, me një temë të cilën themi ne ulumtojmë. E merë hadithin dhe e vërë në kender të vëmendjit dhe studion ulumtojmë, në zbërta në rrinë deri te verdikti dhe përgjigja. Shkojmë atë tje është i gjma, konsensusi i dietarëve në gjeneratës së parë, të sahabëve të Rasulullahit, dhe më pas, kjo vlerë, nëse në Koran nuk ka diçka të thonë lidhje me ne temën që trajtojmë, kush ka të kofë diçka. Ska edhe në sunet, ndodhë ka tema. Pastaj vend në shprehje kategoria e tretë, fundamenti i tretë është i gjmaj, konsensusi, dhe më thonë mendimi unanim i dietarëve të selefe salih. Nëse ati ka përgjigje, mirë, s'ka shkojmë atë kja është analogia, i thojnë, kjes. Kjo më vështë është aspekt shumë profesional, ndoshtë edhe nuk është për të trejdu. U alforu, ma fuhime me nëhadhe lësullë nësa të në fundamentet. Atë degët janë ata të cilët vetëm nën kuptohen, në më thonë shkencë, përgjigje, fetfa, të cilët nën kuptohen për e këtire që thamë deri më tani. Kuroni, suneti, konsensusi dhe analogia në gjeneratet e parë. Ka parahirje shkenca islame, kanë domethënë teren me të cilët duhet të mobilizohet për të futë në shkencë. Por shumë me hinë namaz, shka duhet me bunë? Do të vrafdes. Do të zdo zho, para se me hinë ka një shka. Në islam, me që Korani dhe soneti janë në gjuhën arabe originale, dhe Rasulullah a.s. është arab. Prej kushtëve është me njoftën gjuhën arabe. Në mënirë profesionale, ja ku e ke. Hi e leti të gjri mëzhrën alat, shkencat para përgatitore, para se me inë të teren, krejtësisht, në alat që ke njësë më mërë me shkencë. Janë, dhe më thonë, gjërët të cilat shërbejnë si elemente dhe mjete për të arritën qëllimi për të cilin donë me hima të tjetë. Ashtë gjuhë arabe. Një, dhe thonë atë që duhet me ditëm, dhe duhet me ditëm zinxhirin e transmetimit të haditheve. Dhe thonë kohën, periudhën, vendin, jetën, e tjera, shumë se ndonë shkencë shumë e gjatë, të cilat janë, dhe thonë, si transmetuar në zinxhirin e hadithit të Rasulullahit a.s. Duhet me njoftë, u adalet u ahwalum, duhet me njoftën nivelin moral të transmetuazve, a është besnik, ka qenë rëndë, a madh mend, apo s'madh mend. Kur ka qenë i ri ka majtë men, kur është plak s'ka majtë men. Këtë këto janë gjonat e regjistruara të cilat vlej, shumë vlej kur të thohët ka thonë filoni. Du të me e këshirën qaj filan që është përmend ati, a është e vërtet se del problem. Që del problem, një problem për jo të regoj, që s'kam përgjigje. Kjo edhe është të shkuar në inqizim. E keni ndëgjuën hadithin i cili transmitohet në Sahih El Bukhari, se Aisha radiallahu teala anha, kur është martuar me Rasulullahin a.s. në Medine, i ka pasën 6 vjetë.
Ki hadith është i regjistruar në Buhari. Dilema ka qenë me shekuj, sidomos të popujt jo musliman, se si mundet me ndohë kjo për shumë një burë 53 vet, ku martuar me një femën 6 vjeqare, edhe ajo është pengamberi Allah dhul gjele. Për shumë këtë muslimanët e mbrojnë tezën se që kjo është shtu, që shtu është transmitume. S'kam përgjigje, keni kujdes edhe njëherë. Por, tash, në kohën moderne, është hapën debati dhe hulumtimet. Më të reja, për të cilat ende nuk po them kja është, vetëm po ju tregoj se çka kam lexu. Flitet se Aisha i ka pasën më së paku 19 vet. Jo 6. Ku ka problemi? Problemi është çaj transmetuesi, të cilin tash i harrova emrin në hadith. Të cilin e hadithit është sahabe, i cili sa ka qenë në Medinë te Resulullah alayhis salam, duke qenë i ri, asnjëherë se ka transmetuar këtë hadith, mbanën mend. Kur ka bon hijret prej në Medine për në Bagdad në moshën e pleçnijës, ka fillu me harru a gjithë ka transmitu këtë hadith. Djetarët kanë thonë, disa prej tire, për sëri, mëse mërë një të sigur, kanë thonë, ki transmituës, ki njëri, sa ishe në Medine dhe i ri, dhe e kishte, dhe më thonë, kujtesën të fort dhe të sigur, se transmituaj, pëse se ka transmitu Medine? Kur ka shkuar në qeha plakën, a gjithë ka transmitu të kja ditë nuk merët parasish, kjo haqë i ka pas 6 vetë. Kja debati nuk është përgjigje. Përgjigje është ende në hulumtim të sipër. Por desha të them rëndësia e asaj që duhet me njohën transmetuesin, drejtësien, moralin, përgjithsien, mendjen, a man men, as men, men, a i shton tekstat që i ndëgjon, apo ashtë i përpik tekstot të. Këto janë dhe më thonë për i kushtëve të cilët duhet me i ditën, para se mu futën në shkencë islamë. Pastaj ka gjonat të cilët duhet ta plotsojnë, këto janë elementet para se me janis me hi në shkencë. Ka gjonat plotsuese të shkencëve. Janë shkenca e leximit të Kurani Kerimit. Të dini se Kurani Kerimi ka lloje të leximeve. Pastaj janë shkenca me kharij el huruf, vendalje e shkronjave. Në një aspekt profesional tash. Për shembull djua arabe dhe si lexohet Kurani. Ka lëndë. Përveç që janë arab, ma në men. Arabës dhe me lexu Kurani. Pa shku të hoxha. Ska shonë, siq. Pse? Ka një lëndë me kharij el huruf, vendi prej ku dalin shkronjat, theksimi dhe shkiptimi i shkronjave të alfabetit së gjuhës arabe. Për të lexuar Kurani, se Kurani ka zbritën, e dini, edhe si tekst dhe lexim dhe ka zbritën vetë tejvit, i cili është vajib. Shqiptarët në 99%, jo zëllar, po flasë shqiptarët tjerë, Kuranin e lexojnë pa tejvit, dhe më thonë minus vajibit është krejtë. Do thonë, lexojnë Kuranin thjesht kur lexojnë kështu një gazetë gjuhës arabe. Por jo Kuran, leximi i Kuranit është specifik i veçantë. Do trajtim në botën e kulturës islame të arabët. Nëse nuk ke hoç, te kush ke mësuar Kuran, nuk ta llogarisin më në mend që të më ta them këta. Edhe ka për shembull xhallar të cilët janë xhall në botën arabe, kur shkojsh me mësuar diploma e emrave është prej tavan deri poshtë. Zinxhiri o zhavarëve që kanë mësuar prej të pejgamberit alayhis salam pa ndërprerje hiç. Goj pas goje, xham. Pa ndërprerje. Edhe në fund për shembull shkruan Qas Medin Shakiri i fundit. Prej menje kush e ka marr? Filoni, vazhdon pa ndërprerje hiç. Merrani seriozisht, se nuk është për të tallje. Te arabët, edhe te muslimanët, kur ti thosh kam mësuar Kur'an te cilli hoç, po jo s'kam mësuar te hoçja kështu vet. Selam aleikum. Snorë, mos nuk bisedon, nuk vetas pikë ai, ç'është vetë ç'i jep rëviç. Këto janë, do më thonë, disa prej problemeve. Prej kësaj teme, që e trajtuam në kaq javë, nëse është bëhet qartë se Kurani i Kerimi bazën e ka në shkencë, islami, feja e jonë, është, do më thonë, ajo që motivon njeriu të bëhet i ditur, të nxen dituri, jo të shkon shkollë, e të bën gjona që s'ka lidhje dhe pik të përbashkët me shkollën absolutë. Si në Gjermani, shqiptarët fatkesisht, dhe në trojet tona prej nga ne vim, absolut, ki kujdes, kjo vëmendje, ki respekt për diturijën shkencën, nuk eksiston. Bohemi fair.
Në këtë rast do të transmetoj një fjalë shumë e njohur, e cila, do të thonë, me neve vend në kundërshtim. Hazreti Omeri ka thonë: "Men 'allamani harfan kuntu 'abdan lahu." Hazreti Omeri më nën ka thonë: "Ai që më mëson një shkronjë, do t'i bëhem rob." A në Bedër, Resulullah alayhi salatu wasalam, ata që i kishte zonën rob të mushrikëve, i kishte liruar me kusht që t'i mëson 10 prej muslimanëve shkrimin dhe leximin, jo me parë. I mëson 10 muslimanë shkrim lexim, selam aleikum, shkon ti je i lirë. Lirijën me diturinë. E po marrë me shimon liri, demokraci, shekull 21, Gjermani, që s'po thëmë fjallë që du të mi thëmë, por jo i ditur. Shak i bëbret e Gjermani. Së zi Allah, që që jam të arbajsant, a ka kjo? Po me të lutna, po, do më thonë, na jemi një nat, edhe thash në ambasadori, dini të Allah, dhe gjelal, me vlera do është me ardhë. A i që tonë gjëmon, kur o taku me një ti, të dalë që t'i ka funi, uzu fjala, si një fshë shumë, për modelin e muslimanëve, a bethash fatkeqësisht, muslimanët nuk ka model të kompletuar. Ja është musliman në fojza. Në shikim të parë, ka Mekën, fal namazë, lexon Kur'an, ok, ja është musliman, se dëmën tonë akit në rrimë. Pjesa qeter, sa i ditu, s'ka shku, as zanat, as punë. E përsti unë vetë si të rejë Allahin, e s'ta këfjurë Allah, e ti se unë se kam dërmen mu djegën për shumë për dëgjusin. Mi thonë se po, që kjo në feja, ta mam tepa se gjithë zurë më kërshon. Falë, së një thomë, e ti kam përgjësi, së një thomë. Qetri, do me thonë ki model, sa është Kur'an, heke. Qetri, ka shkollë, ka zanat, ka punë pare, s'falët, nuk lezonë Kur'an, s'ka mjekërë. Së në libe ashë musliman për qëtina, e dhe kalëzonë. Në më thonë modeli këtë në Kur'an nuk është, nëse më ndoni se duhet edhe aj, mi pas rojt të Kur'an i kërimi, absolut. Model të kompletuar, piktur dhe imazh është mi pas vlerat me veti. Të lutna, në më thonë shkemi të folëm kënë muhabetet të Kur'an i kërimi që e ka motivuar botën arabe për të cilër po themi se s'kanë ditë shkrim në zima më kanë arritë sukses. E tash në vazhdim, disa muhabetet rrëth asaj, që kanë thonë të tjerët se muslimanat si kanë qenë në mëllë parët tonë. Kanët e në khilafë e islamie, mulken, wasian, jefukën, memleke Rumanie. Të janë të më thonë tashmo, analiza bashkohore e njerëzve dhe hulumtuoseve, jo musliman, për muslimanat. Thot, pushteti i muslimanëve kalifati ishte mulk, pushtet i zgjeruar, i regulluar dhe ishte në e përsi për shumë segmente dhe elemente nga perandoria e romakëve. Tash jemi futën dhe më thonë, që kërë kërë për folme në jemi ditur, apo, a tash krasohemi me popujt, sisteme tjera. Kjo është dhe më thonë se ishin në përsi nga organizimi i robës, të cilën e njofin vula e sukseseve në shumë kulturë dhe mentalitetet sot. Kanët me mluatun bil medarisi wal kulijat, pse ishte në përsi, themi pushteti islam, thot ishte mbushur me shkolla, institute dhe fakultete, kush? Kalifati islam ishte mbi perandorien e Romës në organizimin e strukturës së shërisë, pse? Ka pas shkolla, qendra prej ku del dituria dhe drita, rrezaton, do të mu rregulluar, nuk shkon kështu me kësi veprimi e kam fjallë. Wakenu në marajet e në fesun, ndërsa mbretërit, në kuadrë të kalifatit, në pjesët dhe më thonë të skajshme të shtetit, banin gara në motivimin, mbështetjen, stimulimin dhe përkrahjen e dijes dhe dijetarëve në islam. Te Roma, jo, Roma është definuar si shtet, luftarak, ushtarak, krejtë Roma ushtri, absolut dituri. Këtu mbajnë me në përsijen, se sot me të vetën, ku janë muslimanët me demokratët, në thojse, ku janë? Se nesër të në venë shkraun në libra qeter, mas janë i qilve dhe thotë, dhe sistemi demokratik laik, është në e përsi të muslimanëve, pse? Se muslimanët s'kanë shkollë, thotë, këtë janë pa shkollë, të pa ditur, pa punë, pa arsim, mas një qilve dhe kur shkrajnë për neve të në. A kjo a?
Atëherë, kur janë konë ata po flasë. Ala reajat e lemi u lema, u natijgjatun li të shetë gjuhihim in të shere e dhokë lë ilmi, si rezultat i kujtesit të lartë dhe mbëteshë financiare që e ka gëzuëm djetari dhe dituria, thot bota arabe islame e ka hudh në shesh shien e shkencës. A di që më thonë shia, ka shia shkenca, kur pejtë një liman portokal, e ndjen shia. Arabët musliman kanë punuën deri në atë instancë, e kanë ngritën shien, shkenca ka pas shia të ata, lezet. Që më shumë më shkujt dikut me hekën për një knatsia, a hekët, nuk hekët. Qështu muslimanët nuk hekin dorë prej diturijes, unë kërë qërë të lezuën, mu nuk më habit do të kur gjonë, se këto kam një shije, ndërkohë jam ka knoqëm, me këtë që polizoj në kohadrë të vetëdijes që tanë deri më tani që të rjo. Kanë el muslimun e lawajl, bi me thabët i me sabihi il alam i leti në teshe lehum, min el gjehli o el barbara. Muslimanët, thot ishin pishtarët dhe ilzit të cilët e ndriqonin botën e rësuar, ignorante dhe barbare. Se pipi ignorantit, del veprimi pa kontroluar, kemi thonë, na keni lezu historien, e trojeve ku jemi tash aktualisht, me historien, dini sa gjak deri këtu, principiata, fise, konflikte, luftra, masakra, kush i solli botës dritën e diturijes, dialogut dhe respektit të ndërsjell në kohadrë të parimeve, kush i ka sjell këtë mohabet? Që kjo është mohabet dëshmi e jo muslimanëve për atë se muslimanët kanë qenë dikur në histori dhe u a kanë sjellën diturinë barbarëve dhe ignorantëve. Sot është e kundërta, fatkeqësisht. E ulu madrasat e unshiet fi Europa hi al madrasa lati asasa al muslimun e para shkollë si themel në Evropë është ajo të cilën e kanë themeluar muslimanët. Marë në dhe regjistrone në qytetin Salern të Italijës. Dhe më thonën, Fatihin, që si thomë që qliruasit, ushtria dhe arsimtarët musliman, kur kanë arën s'po një Italijë këndej, sefte e kanuan për themelin e diturijës shkollë në Italijë, muslimanët e cila është në historie para në Evropë. Shkon në Maqedoni, në Preshevë dhe në Tiranë, në Kosovë, fakultetat e Gjermanëve, Amerikanëve, Italianëve, e të tjerë. Pse? I pari observator në Evropë, ma nëntash, ashtë nga muslimanët në Ishpilija të Ispanjës, observator, në më thonë që kontrolon, korrigjon dhe ulimton qiellin në Evropë. Janë themeluesit muslimanët. Kjo që po e thema është e dokumentuar nga të huajt, jo nga muslimanët. Që dhe më thonë, dojnë që a kthejnë muslimanëve mirë njohjen në shenë faleminderimi, duke i publikuar në të muhabete. Këto kanë qenë muslimanë, o vleza, mësë harroni. Se kërpi thonë muslimanë, muslimanët do të barësien e parë, pas herë ditë mu falen, dhe më thonë, metë më ketë, u batesëm. Që to janë falë, kanë luftu, kanë mësu, kanë shliru shtete, e kanë që mesajin lartë, kanë qelë observatorë, shkolla, familje, kreti kanë pasë. Kur qënë si ka pengu iqë? Falu, jo më punë janë. Falu, ma ta ne të dilafe, jo më marashi fali. E a e menonë se më të më kitë të njoja, më falë, dhe nështë të katëm domë. Kur të këshish, asë falët, asë ka bukur shumë. Më të njoja modelin, dhe më thonë. Në periudën e Ebi Gjafar al Mansur, të khalifës, në vitin 753, këthër e madarës e tëbbi o shëria në shumicë, në teritorin e kalifatit islam, janë shumuon, janë shtuon themelimi i shkollave të mjekësies dhe shkencave islame në vitin 785, 753. Në periudën e Harun Rashidit, 786, Emar Abi Idafa, Medrasa ila kulli mezhit, ka dhonë urdhër qeveritar në çdo xhami duhet të ketë shkollë. Shkoni sot në Turqi dhe në Arabi, nuk ka shkollë, xhami që nuk ka shkollë. Shkolla El Furkan, e keni ndëgjuar, këto xhallar që janë prej Furkani, 99% të togës i varë Maqedoni, Shqipëri, janë xhallarët prej shkollës na ku kemi diplomuar. E ka emrin El Furkan, është në kuadrë të xhamijës El Murabit, si kjo xhamija në podruma shkolla. Me emër, jo vetëm shkollë, në më thonën Harun Rashidi, ka dhonë urdhër në krejt teritori ku ka xhami,
duhet të ketë edhe shkollë. Pse? Duke ati deltiturie. Qishta mbajmë na fushatën e arsimimit dhe edukimit të generatave të rejme. Shka mbajmë të? Me mbajmë vetë mazdarë këtë ongër kompira shqiptarët. Pa nuk shkonë, nuk shkonë, duhet të kuptojmë se nuk shkonë. Me Emuni, halifjet, vetëm 813, i cili e ka shëndruon Bagdatin në qendër, krejë qendër akademike. Bagdati, keni ndëgjuon shkencërisht, historikisht dhe ndërkombëtarisht, është qendra dhe akademia më e vjetër në sipërfaqen e tokës në formën zyrtare, derisa Gjingis Khani kur ka në luftë e ka shkatruar këtë me libra dhe si, dhe flitet që bota ka mundësi të ketë mbetën mbrapa si rezultati domit që është bon literaturës që e kanë djegën. Paramendoj, po flasim për muslimanat kur të tjerët sukur me shimë dritën, tërë, s'kanë ditë shkanë, që edhe ku janë. I pari që e ka themeluon shkencën e psihatrijës, në fëmë ta shkot djetarë, se e dini na kur lecojsh me aje ka slavët, krejt shkencët i qiqin të grekët. A një natë bisedum këtu në kafe, se ajo është keq përdorim dhe interpretim, falsifikim. I pari që e ka themeluon dhe në të psihatrijën dhe analizëm dhe psikikës është nga 10 shekuj Ibn Sina, 8 shekuj për parët këti Gjermonit, tash i arrova emrin, që është i njohur në këtë shkencë. Freudit, 8 shekuj para Sigmund Freud, është themeluos i shkencës së psihiatrijës Ibn Sina. Ama du të me ardhën të hoxha, më mësut të sena, se kur ta lexosh Ibn Sina në deskriptim, përëndim, i thojnë Avicena. Shkruje, më e men, se herë kur të lexosh Avicena, është Ibn Sina, e ka një libër El Kanunu Fitib, ligji i mjekësijës, ose ligji në mjekësi, libër, voluminozash, më mësuon në këtë shkollat evropiane dhe amerikane deri në shekullin 18, bazë e shkencave të mjekësijës ka qenë. Kia është Ibn Sina e cili e ka zbuluon opifkën këtë opiumin kur hinë operacion, dhe ka bon operacione, kia e ka studiuon injektimin ndërlikur, për me i shëruon të sëmurit. Ku shanti? Këja është hoqë, musliman, shkenftar, psikolog, sociolog, mjek, e tjera, e tjera. Shka jemi ne në shekullin 21 në munges të kushteve të këti? Ki ka pas qera kushte, si ka pas të kushteve. Pas pas sot i Ibn Sina, a i shmon enciklopedi, absolut. Pse? Që kia është ai për të cilin kur të ndëgjoni, kur i gara një libër e grekëve antik në dorë, mbi logikën, 100 herë ka lezu librin, 100 herë, vetë këtë transmitu se se ka morë vesh, një herë ti, 10, 20, 50, 100 herë, s'ka kompromis me shkencën një ditë vesh, ja e kupton, ja s'ka qare, 100 herë, s'ka ku shkone, më rëmë mërë, që që kënë, Ibn Sina, për që ta, do më thonë, është zbulu e si këti në shkencën me t'i pëtë thepi. E o, në në vado, a i më listime, kjo më avashe një orë, po të nishtë, i pari që ka thëmëlu në shkencën e sociologjis dhe filozofien e historijës është Ibn Khaldun. Ska më vetë këtë njojë e din, vesh musliman se din, shi shqiptarë, këtë se din. Shko folë me Macedon, Sërb, Bugar, Grek, Amerikan, Britanes, e din atë më aje njohër, shkencë të rishtë, themelusi i shkencëve të psikologjis dhe filozofies e historijës analitike është Ibn Khaldun. I pare libër, librën e ako emrin, Mukaddimet Ibn Khaldun. Librën e ka shkrujtën, kërë ka themeluon këtë shkencë. E tash, në një takim që është mbajtën në Berlin, në Universitetin e Berlinit, dekoni i fakultetit të shkencave të mjekësijës, në atë mbrëmje, në atë manifestim, i është drejtuon studentëve arab musliman që studiojnë medicinën në Berlin. Tekstualisht, që të regoj shkaj ka thonë, kita shqyqoni sa me lidhje dhe pa lidhje. Riski ka me jamajtën për muapetit, kjo a ka thonë, në thonë, në shenë të mirë njohjes. E jo atë të lavel muslimun, të ndëruar në zanës ose student musliman, arab, të të kanë qenë. O lëmë, ka dina kësë lëmru, koha tash në të cilën jetojmë, të të shkrien në mbrapa, si kur kini qenën, sot na jemi, nas kemi qenë, ju s'jepi. Në thonë, në rezultat, me kohën. Fenahnu lë Europiune, jeqibë në vëndi ma alejna, t'i gjahë e kumë ne evropianët e kemi obligim, borç moral, to a rikthejma te
që ua kemi morë ose që ua kemi borë juve, është fjala për diturien që ja keni sjellë në kohë. Fe më hadhi lulum, i lem të danin li ulum a bajkum. Këto shkenca që sot i kemi ndorë, evropioni, dhe kanë i fakultetit shkencave mjekësisë, këto shkenca që i kemi ne në dorë, nuk janë asgjë tjetër përpos vazhdimësi e diturijes së bashkëtarëve tuaj. Në Berlin i ka thonë studentave musliman, kjo a vetëm vazhdimësia e diturijes së babalarave tu dhe zbërthimi, komenti, sqarimi i të njëjtës, qësaj që e kanë sjellën ata. Fela tansu wa talabat tarihakum. Prandaj, studentë nderuar, mos e harroni historinë të kaluarën tuaj. Wa alaykum al-amal al-mutawasim li tu'idu majdakum al-mabir, dhe duhet të punoni, të përpjekeni dhe të bani angazhim të vazhdueshëm permanent që të riktheni shkëlqimin dhe suksesin që e keni pasur në të kaluar. Talama në kitabukum al-muqaddas uqan nahdatikum, pasi që libri i shenjtë i juaj, gjithsesi Kurani i Kerimi është titulli i renesancës, suksesit, civilizimit dhe kulturës. Gjermani ju ka thonën arabëve musliman. Mase libri ju Kurani e ka motivu dikur njeriu, ai edhe sot duhet të motivon ti. Ai Kurani i Kerimi është titulli i përparimit dhe suksesit. Ai Kurani i Kerimi dhe shqiptarët është në raft, si ta kesh. Shumë. Asë që divin është kemi të tonë. Ma zale me u gjudën bejnë këmë ki liber, fatë mirësisht të është enda në mesin tuaj. Qa janë liber që ato i ka levit nga vendi, ju hitësini të e po vi. Ama dohet me shtjelu me këshirë, me te me punuën se fatë mirësisht, fatë Kurani Kerimin enda e kemi titullin e suksesit dhe civilizimin. Ndërsa mësimet e pengamerit tuaj enda janë të regjistruara në Bukhari dhe Muslim, të mbrojtura, të rujtura nga falsifikimi, devijimi dhe keq interpretimi. Dhe më thonë, bazën e ke, pse s'leviz nga verë një kërkush nuk e ditë? Kur që ta kanë leviz, më që këtë shkenë, më që këtë kuranë në sunet. Fergji u ilë madi, pra ndaj thëtë, këthehuni në të kaluarën, litu e sisu, lillë mos me këmën, këthehuni në të kaluarën, që të ndërtoni të ardhëmën. Këja është fjalim, e ndëm të thonë që i në thonë në Gjermoni. Fefi, Koranikum, ilmun, më thëfafe, në Koranin tuaj ka shkencë, kulturë dhe civilizim, nur, o marife, drit dhe njohuri, o selamu aleikum, ja tulabuna, dhe i ka thonë, selamu aleikum, në zënës të ndëruar, in kun në filmandi tulabukum, se ne në të kaluarën kemi qenën në zënësit e juf. Kjo biseda e këti ka përfunduar, dhe më thonë, në fjalimin zyrtar në Universitetin e Berlinit, unë me kash do të përfundoj, inshallah kemi sjellën drit, dobi dhe pak të lëvizim nga vendi, dhe më thonë, nga xhumi, u metrin tash ose shqiptarët në veçantime që ne jemi musliman shqiptar. Walhamdulillahi rabbil alamin, al-fatiha.